Presidenti Ilir Meta përsëriti edhe një herë se marrëveshja për kufirin detar mes Tiranës dhe Athinës zyrtare duhet të respektojë kushtetutën. Kreu i shtetit konfirmoi se është në kontakt të vazhdueshëm me Ministrinë e Jashtme dhe institucionet e tjera të angazhuara në bisedime. Ky është një proces i cili duhet të bazohet në barazinë e palëve raport me të drejtën ndërkombëtare dhe së dyti edhe në respekt të kushtetutës dhe legjislacionit të përkatëse të çdo vendi. Kështu që nga ana ime si president duhet ju siguroj që do të bëj gjithçka për të përmbushur detyrimet e mia në mënyrën më konstruktive, po gjithmonë në respekt të kushtetutës së vendit dhe të transparencës dhe bashkëpunimit, si me qeverinë, ashtu edhe me kuvendin e Shqipërisë. Këtë qëndrim kreu shtetit e bëri gjatë konferencës përshtyp me presidentën kroate, Kolinda Grabar-Kitarović, e cila u bë e famshme gjatë kampionatit botror, ku skuadra kroate doli në kampione e botës, është në Tiranë për një vizitë dy ditore. Ajo shpreu mbështetjen e vendit të saj për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shqipëria ishte miku i Kroacisë atëherë kur miqtë ishin të pakt. Dialogu ynë ka lindur që në vitet e para të pavarësisë tonë dhe ne sot diskutuam për të fuqizuar edhe më tej bashkëpunimin mes dy vendeve. Jam gjithashtu shumë e kënaqur mbi marrëveshjen e ndotjes detare mbi detin Adriatik. Kam mbështetjen tonë teknike në rrugën drejt BE-s. Jemi gati të vazhdojmë jo vetëm mbështetjen politike, por çfarëdo që keni nevojë. Presidenti kroate Kitarović do të jetë edhe të njëjtën në Tiranë, ku do të takohet me krerët e politikës.